Të nderuar përfaqësues të lartë dhe punonjës policisë shtetit. Ju drejtohem publikisht pas marrjes kësaj detyre të lartë 30 ditë më parë dhe një punë intensive së bashku me stafin e Ministrisë së Brendshme, me ekipin drejtues për të piketuar segmentin e ri të rrugës sonë drejt Shqipërisë 2030. Unë vi nga radhët tuaja, ku pas studimeve të larta në Turqi dhe Gjermani, kam hyrë që në moshë fare të re dhe kam pasur mundësin të punoj e të mësoj nga më të mirët e kësaj trupe. E kam ndjekur rritjen e kësaj trupe, vështirësit dhe sfidat e saj, nga brenda në pozicionet të ndryshme dhe më pas nga jashtë, si një dashamirës besnik që kam pasur gjithnjë mes jush një pjesë të zemrës time dhe mendjes time. Në arkun e 22 viteve, që kur unë vesha këtë uniform të parë me emocionin e paharrueshëm për të mbrojtur rendin dhe sigurinë publike, e kam parë gjithë këtë trup në ditë shumë të këqija dhe në ditë shumë më të mira se ato të fillimeve të mia. Besoj se jam dëshmitari mjaftueshëm, objektiv për të thënë sot se përparimi i dekadës fundit është i jashtëzakonshëm, po të merret parasysh pika e referimit ku ishte katandisur policia përpara 10 viteve dhe ndjenja dëshpëruese e braktisjes që përjetohej në ato vite. Të papaguar, të pa ushqyer, të pa veshur, të pa mbështetur, me mjete dhe fuqi motorike dhe më e keqja fare, të tradhtuar në ndonjë operacion dhe në orët e para të këtij operacioni. Punonjësit e kësaj trupe bënin sa mundnin, por nuk bënin dot kurrësi sa mundeshin. Ishte koha kur rënja në krye të detyrës e drejtuesve dhe punonjësve të policisë bënte pjesë në të përditshmen tonë dhe mesatarja e vrasjeve në Shqipëri gjatë një viti ishte mbi 100 persona ose mbi një person në 3 ditë. Nuk jam këtu për të bërë historinë e viteve të shkuara dhe as për të ulur peshën e as një ngjarjeje të rëndë që ndodhë në ditët tonë, kur shifrat e vrasjeve dhe kriminalitetit janë në tërësi si dita me natën. Referimi tek piknisja e transformimit historik të policisë shtetit në dekadën e fundit nuk na duhet për të kërkuar lëvdata, por është e nevojshëm për të kuptuar se asnjë objektiv, sado ambicioz, nuk është i pamundur për ne. Ambicia jonë për policinë Shqipëria 2030 është si një trup e denjë e Bashkimit Evropian, është një ambicie e mbështetur në potencialin konkret që kemi për të ngritur policinë e shtetit në një nivel të ri, duke konsoliduar mëtej tendencën dhe rënjen e kriminalitetit dhe rritur më shpejt shërbimin policor në çdo aspekt. Dua të përgëzoj sinqerisht punën e deritanishve të drejtuesve të policisë shtetit, me në krye dikur e prorin tim, sot mikun tim drejtorin e përgjithshëm, zotin Muhammed Rumbullaku, mirënjohje për të dhe për gjithë ata që e sollën stafetën deri këtu me profesionalizëm dhe përkushtim ndaj uniformës, duke e thelluar më tej transformimin e policisë shtetit. Sot është dita për të kaluar këtë stafet në një tjetër gjenerat drejtusish, të cilët falë punës kolosale, të bërë deri këtu, nuk do të fillojnë rrugën e tyre nga gremina e viteve 2013, por nga një lartësia rritur me mundin e me kohën e një dekade dhe nuk do të kenë asnjë justifikim për të mos e ngjitur policinë e shtetit në rangun e policive europiane. Kam bindjen se ata që do të dorëzojnë stafetën, stafetën udhëhese të kësaj trupe që nga drejtori i përgjithshëm dhe të gjithë të tjerët, nuk do ta kursejnë dijen dhe përvojën e jashtëzakonshme të fituar në të gjithë këto vite për të mbështetur ngjitjen e mëtejshme të trupës së policisë drejt majës së Shqipërisë 2030. Unë u thira në këtë detyrë nga kryeministri Rama, pa e menduar ndonjëherë se mund të isha një ministër i brendshëm i Republikës së Shqipërisë. Vënia e dorës mbi kushtetutën ku bëra betimin, përpara presidentit Begaj,
ishte momenti më emocionues i jetës time profesionale. Votimi i emrit tim në kuvend për të marrë këtë detyrë kaq të lartë ishte nderi më i madh që mund të më bëhej si qytetar i Republikës së Shqipërisë, dhe i gjithë këtij besimi është borxhi më i madh ku mund të futesha në jetën time si një njeri i këtij vendi. As nuk e dyshoj se plot të tjerë mund të kishin kredenciale më të forta për të qenë në vendin tim, që nga ato politike e deri te ato kredenciale të lidhjeve miqësore. Ky fakt më bën që pesha e kësaj detyre është akoma më e rëndë dhe përgjegjësia për ta merituar vlerësimin që më bë duke më besuar këtë detyrë. Uroj që kështu ta shohin promovimin në karrierë edhe drejtori i ri i policisë shtetit dhe drejtuesit e rinj të qarqeve e të strukturave kyçe të policisë shtetit në këtë kohë historike të Shqipërisë që negocion për antarësimin e Bashkimit Evropian. Ata do të zgjidhet në javën në vijim me të njëjtën frym, me të njëjtat kredenciale, të njëjtin profil të tyre profesional dhe meritës në punë. Asgjë nuk do të ndikojë në procesin e përzgjedhjes tyre përveç meritës dhe integritetit. Ligji i ri sapo miratuar i policisë shtetit, merita kryesore për përmbajtjen shumë të mirë që i takon para ardhësit tim ministrit Tauland Balla dhe drejtuesve aktual të policisë shtetit, është një platformë e shkëlqyer për reformimin dhe modernizimin e mbështetshëm të trupës sonë policore. Në bazë këtij ligji, kam nxjerrë udhëzimin për fillimin e procedurave të përzgjedhjes së drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit dhe në zbatim të tij, në detyrën e përkohshme të drejtuesit të lartë të policisë, do të komandohet zëvendës drejtori i përgjithshëm Sokol Bishga. I ftoj të gjithë drejtuesit e policisë shtetit, të cilët janë sipas rangjeve të parashikuar nga ligji, të kandidojnë për drejtori të përgjithshëm, nëse kanë këtë ambicie të mos ngurojnë, procesi është i hapur dhe zgjedhja do të jetë e pandikuar nga asgjë tjetër përveç vlerave individuale të çdo kandidature. Faleminderit gjithëve, ditë mbarë.